Ministri i Mbrojtjes po plaset direkt me Ismail Qemalit, don pash dërallash po. Dhe probleme edhe korrupsioni, akuza etj. Dhe në atë moment është ajo ashtu qytur tentativa një puçi për ta vrarë Esatin në Vlorë, don. Dhe në atë kohë ishte don një konflikt i hapur dhe largohet nga Vlora dhe mendon mbas disa tentativave mendon që të bëj qeverin. Është një tentativ që janë italiana që ndërhyn tek Ismail Qemali që thonë bën një kompromis, jep dorëheqjen si kryetar qeveris, mund të propozojmë Omer Pash Vrionin, se Omer Pash Vrioni ishte 70 vjeç dhe ai don, por djali i tij Sami Vrioni kishte marrë për grua vajzën e Esatit. Dhe don Esati e pranoi tek një don kompromis të tillë. Por Ismaili tha jo, don italiani than bëu si Gjoliti, si do të rikthehesh më fuqishëm. Po. Un jam 70 vjeç, nuk mund të rikthehem më, i thot Ismail Qemali don. Dhe në 8 orë krijohet qeveria e Durrësit, ishte gati një konflikt i amatosur midis qeverisë së Vlorës dhe qeverisë së Durrësit. Qeverisë së Durrësit. Ndërkohë sa kuptoi unë, Sati ishte ai që kishte një forcë reale ushtarake që e kalonin disa mira vet, që mund të imponohej ushtarakisht. Mund të them vetëm një element shumë të thjeshtë. Fund shtatori, fillim tetori. Qeveria e Vlorës me një stërmunin të jashtëzakonshëm, mendohet të rekrutojë deri në rreth 2000 vet, bilesa arritën deri afër Lushnjës, për me bërë një presion ushtarak ndaj Esatit. Esati në një periudhë të shkurtër i nxori 8000. Don është por nuk kalon përpara. Jo, nuk kalon pati ose mos sa kishte ana tjetër medaljes që ushtaraktet e rekrutuar u kthyn duke plaçkitur në zonat për rreth. Ndërkohë zoti Kika kemi... Kjo foto këtu është më vonshme, bëhet fjalë për 8 tetor 1914-ën, rihyrjen e Esatit në Durrës mbas ikjes së vitit. Mbas ikjes së vitit, me ardhjen e vitit bëhet pjesë Esati e qeverisë së vitit. Bëhet pjesë dhe është një histori interesante, po flas për janarin e 13-ës. Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit vendos që ishte caktuar princi, qeveria e Vlorës duhet të jepte dorëheqjen, qeveria e Esatit duhet të jepte dorëheqjen. Qeveria e Vlorës u komprometua me të shoqëtur në komploti i Gebenes. Shkojnë tek Esati që t'i kërkojnë një dorëheqje dhe t'i bëjë një presion, bile se kishin marrë një anije italiane me rreth 150 marinarë që mund të bëni zbarkim në formë presioni. Mm-hmm. Por çuditërisht Esati kishte nuhatje të lartë politike dhe i del para dhe të godi gatshëm për dhënien e dorëheqjes. Në një kohë që ato nën menduan që do të kishe më shumë vërshësi me Satin, a i luan shumë mje politikisht, gjenë komisioni ndërkombëtar i kontroli, gjenë kushe më të mirë në Durrës, në një të ko qeveria e Vlorës, që ndodhej në ish doganën e vjetër në port, me reshet që kishte muaj janar, ishe përmbytu nuk u shkojte atje. Kurse në Durrës situata ishte shumë më e mirë. Konaku që bëhet pastaj dhe në Selia e Prinz Vitit kishte kushe shumë të mira se sa ndërtimet në Vlorë dhe u vendos Durrësi si alternativë për vendosjen e Vitit dhe ishte edhe një diçka që Esatit i deverdiste. Austriakët kërkonin Shkodrën.
Por normalisht si kompromis me italianët zgjodhën Durrësin. Ishte një përkrahës i qeverisë vitit Esati? Esati ishte, donë, në momentin e paraqitjes, u paraqit si krahu i djathtë i qeverisë vitit. Moj pjesë në, po them, delegacionin për në noj vit në para se të vite, vjen në Durrës përgatit situatën den në kratë vidit, organizon vizitet e para të vidit në zonët përreth në Durrës, në Tiranë dhe në Shkodër, se shkon edhe në Shkodër, ku ishe shumë afër vidit dhe familjes. Momenti është që Esati pretendonte që duke qenë si ministri i luftës, të kontrollonte, vazhdonte të kontrollonte pushtetin. Por vidi gjithçka në aspektin e administrimit ja besoi oficerëve holandez, të cilët ishin aty për dy arsye. Sepse Holanda ishin me majorancë protestane, nuk ishin me këto fetë tona, katolikë ose muslimane, etj. Etj. Por kishte edhe një eksperiencë koloniale, që u kthy në Bumbarang, pasi kishin pas koloni, duke kaluar nga Boherët, deri në Indonezi. Sepse ato menduan që shqiptarët mundi komandosh si si ato. Don është një në këtë kuptim historik. Jo, është tepër flagrant kjo gjë. Një element tepër thjesht konfliktet e para qysh në fund të po them Marsit. Komandanti de Ver don holandez urdhëron punëtor vendas me riparua një gazem turke që do bëshin rekrutimin e gjandarmerisë shqiptare. Don, i thot, duhet të regulohet pa tjetë qatia se rjetë, don, për 4 orë do të vitë kontrolloj dhe nuk duhet tjetë maruar. Këthejnë mas 4-5 orës, nuk gjenë, ushtalarët ishin gjithë ullë aty, asë nuk përpunon dhe nuk përbëjt e gjithë. Edhe revoltohet, patë një konflikt hapur, Në këtë kohë ishte edhe Esati, thot, i ke paguar? Jo, është detyrim me kështu don. E zgjidhëm të punë. Ja dy na plona dhe mërna orës, mërna dy orës ishte komplet e përfunduar. Shqiptari duhet ta kuptojnë që ti don, edhe në qoftë se fat nuk e paguar direkt, duhet ta di që do të paguhet, se për ndryshe nuk të bën asgjë. E qartë. Kjo është mentaliteti komplet i ndryshëm i po, që ishte mësuar të urdhëronte sklever.